Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha nuk la sot asnjë hapësirë për të rinegociuar disa nga kandidatët për bashkitë e 14 majit me qëllim përfshirjen edhe të disa emrave që i mbështet kreu i grupit Partisë Demokratike Enkele Dali Beaj. Një ditë më parë ishte organizatori i drekës deputetëve Xhelal Mziu, cili u shpreh se 10 deri në 15 bashki mund të rinegociohen. Jashtë primarëve unë nuk njoh praktikë tjetër. Jo them nuk njof praktik tjetër, jashtë primarëve, se që mendojnë, por ne kemi përcaktime, unë kam respekt për zotin Xhelal Mziu, pa diskutim dhe për çdo njëri tjetër, por jashtë primarëve, unë nuk njof praktik tjetër. Dhe pyetja e dytë, Partia Socialista është shprehur se synon që të mos bie 9-40 bashki në zgjedhjet e 14 majit. A keni ju një projekcion dhe sa bashki synon Partia Demokratike? Partia Socialiste Partia Socialiste është sot forca politike më e diskredituar e Europës. Ajo funksionon krejtësisht si një shpellë mafioze, ku vendimet merren nga qeset me para, nga bandat kriminale dhe interese tyre, me firmen e Edi Rams. Nuk të flasësh për Parti Socialiste sot, një forcë politike që vota nuk ekziston, është paligjshme, po thuj. Flasësh për një grup të kryesuar, mafios të kryesuar nga Edi Rama që merë çdo vendim, pa pyetur asnjë forum, antarësi, normë, standard, ky është realiteti. Tani, se si mund votojnë shqiptartë, kukullat e Edi Rams, apo të organizatave kriminale, atë unë nuk mund t'a imaginoj. Ai e logaritë në vjedhën e votës, po vjedhja votës ka një përgjigje, dhe do ketë një përgjigje. Kjo është mendimi im. 695.000 pensionistë të marrin nga 8.000 lekë nga pakoja e madhe, e cila do të mbështesë 1 milion individ për të lehtësuar familjet nga inflacioni i luftës. Lajmin e ka bërë me dije kryeministri Edi Rama, ndërsa shton se 1 milion shqiptar do të përfitojnë sipas kategorive deri në 200.000 lekë të vjetra. Pashtu 8.000 lekë do të përfitojnë 71.000 persona me aftësi të kufizuara dhe 57.300 familje me ndihmë ekonomike. Pensionistët do të jenë përfituesit kryesor nga ajo që kryeministri Edi Rama e quan pakoja e madhe ndihmës financiare të drejtë për drejtë për 1 milion qytetar. Fondi i vënë në dispozicion për ndihmën që do të shpërndahet përgjatë muajit janar është 8 miliard lek. Përfituesit do të jenë pensionistët, familjet në ndihmë ekonomike, nënat kryefamiliare në skemën e ndihmës ekonomike, paraplegjikët, tetraplegjikët, persona me aftësi të kufizuara, invalidët e punës dhe disa kategori të punonjësve të shtetit. Përfitime do të jenë të ndryshme, për 695.000 pensionist, shuma e vënë në dispozicion është rreth 5.56 miliard lek, ose 8.000 lek të reja për pensionist. Pjesa tjetër e fondit, prej afërsisht 2.5 miliard lek, do të ndahet mes kategorive që mbesin, ku shumat e mbështetjes variojnë duke shkuar deri në 20.000 lek të reja për disa kategori. Kryeministri Edi Rama thot se pakoja e madhe shpërndahet për të zbutur impaktin e inflacionit luftës deri në fund të këtij dimri të vështirë. Ish kryeministri Sali Berisha nuk e konsideron pakon e madhe të ndihmës që e ka njoftuar Edi Rama. Sipas tij, 8 miliard lekë që do të shpërndahen para në dorë kanë efekt minimal për pensionistët dhe rrogtarët. Në një konferencë të përjavshme nga Selia e Partisë Demokratike, Sali Berisha e ka konsideruar pakon si një pilulë elektorale që nuk është asnjë e 15-ta e vjedhjes që sipas tij ka bërë qeveria e drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Inflacionit dhe krizës së çmimeve. Një pilul elektorale me efekt jashtëzakonisht minimal krahasuar me çmimet stratosferike me cilat përballen pensionistët dhe ata që janë me rrogat e ulta. Thjesht, të paktën, të kishte
mshirën dhe tipte një rrogë tepër, rrogën e 13, dhe tipte një pension, pensionin e 13, të cilat kanë ndodhur edhe në periudha pa inflacion. Por këtë nuk e bën se vjedhin, se len vjedhja. Këtë mund të bëjë shumë thjesht. Kontrolli i lartë i shtetit ka gjetur se në 9 muaj janë vjedhur 122 miliard lek. Dizhë thot kjo? Me këto që thot kësë është asnjë 15 e vjedhjes. Asnjë 15 e vjedhjes. Me këto që ka vjedhë ky, me 122 miliard lek që janë shifre kontrolit shtetit, jo e imja. Jo e imja. Ky mund të rriste 1.3 herë, pra dy fishonte dhe mbi dy fishonte, rrogat e të gjithë shqiptarve. Ky mund të dyfishonte dhe të i kalonte pensionet gjithë shqiptarve. Ky tallet. Ky nuk mundet. Sepse don të udhtoj me avion me dhomë gjumi luksoze. Sepse do të firmos marrëveshje për satelit të mbushur xhepat, se nuk shef katët, thot. Duhet më thot sateliti se ka një katë shtesë. Se do të blej drone me çmim që se din kërkush, në një kohë kur gjysma e ushtarve shqiptar kanë depozituar dorëheqjen në komandat e tyre, se nuk jetojnë dot me atë rrogë mizerabel që marrin. Kjo është e vërteta. 2500 policë kanë paraqitur dorëheqjet. Kjo është e vërteta. Po ky shtet nuk është. Ky është një shpartallin. Krye parlamentari Alindita Nikolla u ka dërguar një mesazh urimi deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, ku i uron për festat e fundvitit dhe ndërkohë i falenderon për punën dhe debatet gjatë këtij sezoni që tashmë është mbyllur. Liria e fjalës është do të mbetet thelbi i demokracisë dhe që kjo liri të mos sancionohet kurrë, fjala duhet të udhtojë për krah edhe përgjithësisë. Me këtë mesazh i është drejtuar krye parlamentari Nikolla kolegëve të saj deputet. Liria e fjalës është dhe do të mbetet thelbi i demokracisë dhe që kjo liri të mos cënohet kurrë, fjala duhet të udhëtojë gjithmonë për krah përgjegjësisë. Me këtë mesazh i është drejtuar kryeparlamentarja Nikolla kolegëve të saj deputet. I bëj apel ndërgjegjes suaj qytetare që në çdo debat të respektojmë kodet tona zakonore, kuvendet dhe odat shqiptare, të gjithë ato që ne e konsiderojmë traditë të vyer dhe krenohemi me të, shkrua Nikolla ndër të tjera. Në letrën e bërë publike, kryetarja e parlamentit njofton se vitin që lam pas u mbajtën 16 seanca plenare, 85 mbledhje të komisioneve të përhershme dhe 10 veprimtaritë të tjera parlamentare. Lindita Nikolla ka zgjedhur të citojë edhe Papa Franciskun, i cili thotë se moskontrolli i fjalëve të këqija sjell edhe moskontrollin e ndjenjave dhe shkakton një ndotje shumë të madhe se sa ndotja e mjedisit. Ajo në fund thekson se në punën e saj të përditshme është përpjekur të i qëndroj besnike angazhimit publik për të qenë e paanshme, në mënyrë që të gjithë deputetët të gëzojnë hapësira dhe aksesi në seancat parlamentare, komisione dhe veprimtaritë tjera parlamentare, sipas kushtetutës dhe rregullores. Nga data 1 shkurt e vitit të ardhshëm do të hyjë në fuqi zbatimi i hartës së re gjyqësore. Këshilli i Lartë Gjyqësor umblos të njëjtën për të përcaktuar organikën e gjykatës së vetme të apelit që do të jetë në Tiranë. Në përfundim të mbledhjes, KLG vendosi të mbajë të njëjtin numër gjyqtarësh apeli në organik 78 të tillë, duke i përqendruar të gjithë në kryeqytet. Sipas KLG-s, me këtë numër në përbërje llogaritet që secili prej tyre të shqyrtojë mesatarisht 217 dosje në rang vendi. Këshilli i Lartë Gjyqësor miratoi vendimin që gjykata e apelit në Tiranë do të ketë 78 gjyqtarë në strukturë. Apeli parashikohet të nisë punën në shkurt të vitit 2023. Dosjet që janë në gjykim në gjykatën e apelit që do të shkrihen në 31 janar nuk do të hidhen në shortë, por do të vazhdojnë me të njëjtët gjyqtarë që i kanë në gjykim.
Analiza e të dhënave statistikore është bërë i holësishëm në raportin e vlerësimit mbi hartën e re gjyqësore, ku është konkluduar se gjykata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm ka nevojë për 78 gjyqtar për të ruajtur mesatarën kombëtare të ngarkesës së çështjeve. Ky numër është i barabartë me numrin e pozicioneve të gjyqtarëve të apelit të alokuar aktualisht në sistemin gjyqësor. Numri i gjyqtarëve sipas dekretit është Durrës 13, Gjirokastër 6, Korçë 6, Shkodër 10, Tiranë 31 dhe Vlorë 12. Në raportin vlerësues të hartës së re gjyqësore është arritur në përfundimin se 78 gjyqtar janë mjaftueshëm për të përballuar dosjet që presin gjykimin. KLG shkriu 18 gjykata duke reduktuar gjykatat e apelit në një të vetme në Tiranë, duke hequr 5 gjykatat administrative që do të jenë vetëm 2, një në kryeqytet dhe një në qytetin e Lushnjës, dhe duke lënë vetëm 13 gjykata të shkallës së parë nga 22 që ishin në të gjithë vendin. Ky vendim u shoqërua me bojkotin e proceseve gjyqësore në themel të rreth 2000 avokatëve në të gjithë procesin që e kundërshtojnë vendimin. Gjykata e Korçës vendosi ditën e sotme masën e sigurisë arrest me burg për Viola Sterio, e cila u arrestua 2 ditë më parë në akuzën e mashtrimit kundrejt përfitimit. Sterio ra në prangat e policisë pas denoncimit të disa qytetarëve se kjo e fundit përmes mashtrimit u kishte zhvatur atyre mijëra euro në këmbim të marrjes së një granti të cilën siguronte përmes punonjësve të Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural. Sterio kishte marrë thanas sulës 57.000 euro dhe 1 milion lekë të reja si fillim për t'i mundësuar një grant për ndërtimin e një hoteli në tokën e karburantit të tij. Viola Sterio u arrestua të mërkurën nga policia e Korçës pasi gjykata e shkallës së parë në Korçë kishte caktuar masën e sigurisë arrest me burg për akuzën e mashtrimit me pasoja të rënda. Avokati i drejtoreshës së mjedisit në bashkinë e Tiranës, Viola Sterio, ka folur pas seancës mbajtur ditën e sotme ku ky e fundit u la në burg nga gjykata pas akuzave për mashtrim. Gjatë një deklarate për mediat, avokati zbuloi se Sterio nuk e ka mohuar se ka marrë pagesa nga persona të cilët e kanë denoncuar, ndërsa shtoi se pagesat janë bërë për dokumente dhe aplikime që Sterio ka bërë për përfitimin e granteve në turizëm për këta qytetar. Masa për Viola Sterio ka qenë vendosur nga gjykata me vendimin e datës 26/10, në ndyshimet për kryerjen e veprës penale të mashtrimit sipas nr. 143 të Kodit Penal. Dhe sot është realizuar marrja në pyetje konform nr. 248 të Kodit të Procedurës Penale të personit të arrestuar, seancë gjatë të cilës natyrisht dhe i arrestuari ka drejtën e dhënjes së qëndrimit vetë në raport me pretendimet që janë ngritur kundër tij, si dhe seancë që ka për objekt rivlerësoj nevojat e sigurimit personal. Nuk këtë seancë e përfaqësuar për me, ka qenë saksisht e qartë, nuk më honë absolutisht asë një gjithë të eksistencë një marrëdhënie me personat të cilët kanë paraqitur kallëzimin në prokurorinë e rrethit gjyqësor Korçë, me të cilët pretendohet për një marrëdhënie juridike civile sipas saj, duke marrë kjo përsipër për si të thotë përgatitjen e dokumentacionit të nevojshëm dhe projekteve arkitekturore për të aplikuar për fondet e për grantet që qeveria shqiptare apo dhe organizmat ndërkombëtar afrojnë për shtetasit shqiptar që investojnë në fushën e turizmit. Kryesisht bëhet fjalë për ndërtime në zonat turistike dhe duke qenë kjo e punësuar në disa studio, po them part-time e punësuar si konsulente, ka hyrë në këto lloj marrëdhënies me qytetarët, janë përgatitur dhjetra e dhjetra dokumentacione dhe dosje, janë bërë aplikime për leja zhvillimi dhe ndërtimi, por që nuk janë finalizuar. Kjo me sa duket ka krijuar dhe lodhjen e qytetarëve, të cilët kanë kërkuar ndërprerjen e marrëdhënies juridike me këtë shtetase, duke kërkuar dhe kthimin e pagesave të paguara. A qëndrojnë ato vlera të tjera, nuk mund të them dot, sepse kërkon verifikim nga ana e prokurorisë, duke pretenduar ndërprerjen, ndërkohë që ka pasur një marrëdhënie komunikimi mes tyre për shkak të situatës se deri në këto faza, të cilët kërkojnë këta investitorë, kërkojnë ndërprerjen e marrëdhënies bashkëpunimit, patjetër që janë kryer investime dhe qoftë në përgatitjen e projekteve, qoftë të dokumentacionit të nevojshëm për aplikim, të cilat natyrisht kanë dhe pagesa financiare. Duke mos qenë dakord në këto kthimin e shumave të pretenduara, ata janë drejtuar prokurorisë. Në vlerësimin tim, çështja ka nevojë për hetime të thelluara, pasi e mbrojtura prej meje një versione që duhen verifikuar, sipas të cilave mund vjet në pikpyetje të madhe ekzistenca e veprës penale të mashtrimit.
mund të kalohet, ndoshta dhe në një pretendim që duhet zgjidhur nga gjykata civile. Ajo që ne kemi kërkuar sot është në raport edhe me qëndrimin që ajo ka mbajtur, për të dhënë mundësinë që të jetë bashkëpunuese me organin e prokurorisë për të vënë mundësinë asaj që të vërejë në dispozicion gjithë dokumentacionin dhe gjithë korrespondencën që ajo ka patur, qoftë për të deri në fazën që ka realizuar premtimin e saj. Një shpërthim e tritolu është regjistruar mëngjesin e sotëm në qytetin e Shkodrës, në shënjestër mësohet se ka qenë shtëpia një efektivi policie identifikuar si Walter Sera. Nga shpërthime raportohen vetëm dëme materiale dhe është dëmtuar mjeti i tij tip Volkswagen dhe një pjesë e banesës së tij. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Bardhaj të njësisë Rrethina, ndërsa janë të paqarta arsyet e kësaj ngjarje, por policia dyshon se ngjarja ka ndodhur për shkak të detyrës. Walter Sera, me detyrë punonjës si patrullës së përgjithshme të komisariatit të policisë në Shkodër, është efektivi radhës që kërcënohet me një sasi tritoli në banesën e tij. Në orët e para të mëngjesit të së premtes, një shpërthim me tritol tronditi fshatin Bardhaj të njësisë Rrethina në Shkodër. Banesa e oficerit Sera u kërcënua nga një lëndë plasëse nga persona që ende nuk janë identifikuar nga policia. Nuk dihen ende arsyet e kësaj ngjarje, por dyshimet paraprake lidhen me profesionin e punonjësit të policisë. Fatmirësisht raportohen vetëm për dëme materiale, ku dëmtime ka patur automjeti tip Volkswagen i Serës si dhe disa pjesë të banesës. Policia e Shkodrës bën me dije se grupi i hetimit ka siguruar prova që do të çojnë në identifikimin dhe kapjen e autorit apo autorëve. Në sekuestro janë vendosur disa kamera sigurie, ndërsa në pyetje do të merret edhe Walter Sera për të kuptuar nëse ai ka patur apo jo konflikte me ndonjë person kohët e fundit. Kjo nuk është hera e parë që një polic kërcënohet për shkak të detyrës. Dy vite më parë, katër persona qelluan me armë zjarri drejt Albert Pietrit, efektivit të forcave Shqiponja. Ngjarja ndodhi në lokalin e tij në afërsi të rreth rrotullimit në lagjen 5 Heroin të Vigut në Shkodër, ku drejt lokalit të efektivit u derdhën 33 plumba. Fatmirësisht, nga sulmi me armë nuk pati persona të lënduar. Një 39 vjeçar është shpallur në kërkim nga policia e Vlorës pasi dyshohet se i vuri zjarrin një dyqani në pronësi të Faraudin Veizaj dhe më pas tentoi të dishte edhe automjetin. Në kërkim është shpallur shtetasi Qeri Mara. Ky shtetas dyshohet se në orët e para të mëngjesit i ka vënë zjarrin një dyqani me shumicë me mallra industriale që ndodhet në lagjen Hajri Çakëri. Qyteti i Vlorës është përfshirë nga djegje makinash në 24 orët e fundit. Tre automjete janë shkrumbuar rreth orës 2 në lagjen 24 majit, të cilat janë në pronësi të shtetasve me iniciale DZ, ZK dhe YI. I vuri zjarrin edhe një dyqani dhe tentoi të dishte edhe një automjet në pronësi të njëjtit shtetas. Identifikohen dhe shpallen në kërkim autori i dyshuar. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë në Vlorë, pas veprimeve të shpejta hetimore, bën të mundur identifikimin dhe shpalljen në kërkim për veprat penale. Shkatrimi pronës me zjarr të shtetasit QM, 39 vjeç, banues në lagjen Hajro Çakëri në Vlorë. Ky shtetas në orët e para të mëngjesit dyshohet se në lagjen Hajro Çakëri në Vlorë i ka vënë zjarrin një dyqani shumice me mallra industriale në pronësi të shtetasit FV, 65 vjeç, ku janë shkaktuar vetëm dëme materiale. Gjithashtu në lagjen Ujë i Ftohtë në afërsitë të banesës së shtetasit FV ka tentuar të djegë edhe automjetin e markës tip Toyota, po në pronësi të këtij shtetasi. Të nderuar televizionistë, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë me u takofshit.